Përshëndetje Gjevdet, përshëndetje dhe për gjithë të leshikuesit edhe njëherë, jemi këto pranë fakultetit teknik dhe pranë vetës kam Armenda Filipaj, themeluese ekipe të futbolit për Vajza Prishtina, me cilin do të diskutojmë sigurisht për këtë sport tek Vajzat. Mirë më ngjesi, Armenda. Mirë më ngjesi. Si ka filluar ky vit për ekipin e futbolit Prishtina? Ky vit ka filluar mjaft mirë, po përfitojmë pak prej kohës së mirë, edhe kemi mbajt me mbajtës të rritje edhe ma gjatë jashtë. Përndryshe, entuziazmi i njëjtë është i vajzave si gjithmonë para çdo gjysmës tinori të dytë, dhe po presim që ka me qenë edhe ma mirë edhe koha ka me na mbajt mirë. Cilat janë përfitimet e këtij sporti të futbollit tek vajzat, pasi që sigurisht jemi mësuar që ky sport ndoshta më shumë i shkon meshkujve? Po, zakonisht jemi mësuar me i pa meshkujt, vajzat i kemi pa edhe përpara, po vajzat i kemi pa vetëm tek gjeneratat e mëdha, do të thonë vajzat që kanë qenë në gara. Ndërsa tash mes klubit ton mund të ishin vajzat shumë të vogla, do të thonë njësoj sikur djemt prej moshës 5-6 vjeçare deri në ato seniore. Është ka përfitime të ndryshme, do të thonë varësisht prej grup moshës, ka përfitime të mjaft të mira. Përveç atyre shëndetësore, sportin kolektiv ndikon shumë që vajzat të krijojnë aftësi të komunikimit, të punës në ekip, punës në ekip i cila do t'i duhet çfarë të lloj ekipi që ato i bashkohen, ekipit në punë, ekipit në familje, në klasë. Edhe mendoj që secili fëmijë duhet mirret me një sport, jo vetëm me muzikë si hobi, por secili fëmijë duhet mirret me ndonjë sport, mirë që ta ketë një fëmijë i sa të këndshme, një pubertet sa të lehtë, edhe një trup sa fit. E përmende edhe pjesën e moshës së këtyre fëmijëve të cilat janë pjesë e klubit. Në çfarë kategori janë të ndarë? Vajzat janë të ndara për në U7, vajzat deri 7 vjeç. Mandej janë U9, 8-9 vjeçe, mandej janë U11, 10-11 vjeçe, U13, U15 dhe U17. Sa numëran në përgjithësi klubi, sa lojtare janë? Ne kemi, klubi Prishtina është i prapër në disa komunat të tjera, vetëm në Prishtin janë mbi 150 vajza, ndërsa ne kemi themelu edhe ekipin e vajzave në Shtërpse, janë vajzat sërbe dhe bëshnjake, atje janë afër 45 vajza, mandej kemi vajzat në Graçanic, dhe atu janë 30-35 vajza, në Graçanic kemi edhe vajza Rome, mandej në Dragashi kemi gjitha komunitetet tjera, po ashtu edhe në Shtime, e kemi degën tonë të Prishtinës atje, sepse një numër i madh i vajzave të komunës e Lipjani dhe Shtirmës stërviten edhe në Prishtinë, kështu që kemi themelu edhe një deg të klubit tonë, dhe atu janë rreth 40 vajza. Afërsisht është janë mbi, më thonë në total, janë mbi 300 vajza. Nga kjo, derisa ju jeni zgjeruar edhe në qytetet e tjera, kuptojmë do të që dita ditës interesimi i vajzave për të marrë më këtë sport për shkon e rritje. Po, gjithsesi, më duket e tashve që është bërë trend, edhe fillimisht prindrit janë mësu që njësoj si kur djemt që i qojnë futbol me shumë pasion, për i sjellin edhe vajzat. Po në rasin tonë e kanë një mundësi edhe matë mirë, sepse gjitha stërvitjet e bëhen pa pagesë. Bile edhe dresat ju ipen pa pagesë. Më dhënë, prindrit veç duhet me pru vajzën, dërsa ne kujdesemi që vajzat i kenë kushtet e mira për stërvitje, të kenë siguri dhe mirëqenje gjatë stërvitjes së tyre dhe njëkohësisht përmes futbollit mundohemi edhe të t'i edukojmë në fushat e ndryshme, ose t'i ngrisim kapacitetet e tyre në komunikim, ose në bashkëbisedim, ose në ndonjë aktivitet tjetër të cilin e zhvillojmë përmes futbollit. Ka pasë ndonjë rast ndoshta kur ka pasë hezitim që vajza të mirët më këtë sport, ndoshta ato edhe këshillat e juaja si themeluese e këtij ekipi i ka bindë që pse është e rëndësishme të mirën edhe vajzat me futbollin. Fillimisht ne kur kemi hap klubin e kemi provu, do të thonë një vjet kemi ndaj gjithë si organizatë jo qeveritare. Nuk kemi shku direkt më regjistru në federatë edhe në komunë si klub, sepse kemi dashur me mat pulsin sa është e qëndrueshme, sa ka besueshmëri rite prindrit, sa është ajo afat gjatë, dhe më thonë sa mundet një vajt me përsjel pasionin e vetë, sa e përsjel prindi ato në stërvitje, po më rënda një viti kemi pa që është shumë e rëndësishme komunikimi direkt me prindrit. Më thonë nëse një prindi të regon të se
çka dallon vajza prej djalit, domethënë futbolli nuk ka gjini. Domethënë sa kemi djem të mirë në futboll, po aq 50% i tjetër janë vajza, të cilat kanë nevojë për me i përkrah dikush. Pra për ta ty lecu prindërve normal edhe anën ekonomike, edhe fleksibilitetin e kemi bërë të mundshëm stërvitjen pa pagesë. Domethënë klubi kujdeset gjej fonde për të mbuluar shpenzimet operative në mënyrë që vajzat prindërit mos të kenë shpenzime fare për stërvitjen e tyre. E mande, do të thonë, nuk do të thonë që të gjitha do të bëhen sportiste, po më shumë burje më i më thonë që këto 150 vajza që janë 150 nana të shëndosha, vajza të shëndosha kanë me qenë në të ardhmen. Sim shumë e sigurt që një vajzë e cila mirret me sport nuk ka me pi alkohol, nuk ka me pi duanin. Një dukuri që tek tinejgjert është bo trend, do të thonë s'ka tinejgjert që nuk e pin duanin, po gjithë ata që e praktikojnë sportin, nuk kanë shansë. Automatikisht vret performanca e tyne e dopt në fush. Ka ndonjë kriter që këto vajza duhet të plotësojnë përpara se të bëhen pjesë e ekipit? Kriteri nuk ka, zakonisht në futboll askush nuk kyçet me një sport veç hajt me dalë prej shtëpisë. Do të thonë cila vjen se i pëlqen. Edhe mandej në ndërkohë, do të thonë gjatë ka vajza vetëm prej komuniteteve të ndryshme, prej lagjeve të ndryshme, prej shoqërive të ndryshme, po të gjitha do të mundohemi që me edhe të mënyra komunikimit me qenë e njëjtë, edhe më bëu bashkë si një trup, si një ekip. Do të thonë nëse pas dallimi ekipi më përshtat gjithatë më të mira, do të thonë me bëu edhe përmirësimin edhe edukimin e gjitha vajzave njësaj. Duke e parë gjithë këtë interesim, keni menduar apo keni ndonjë plan që të zgjeroheni edhe në komuna tjera? Po, tash prej 1 januarit faktikisht kemi filluar me implementimin e një projekti të financuar nga UEFA Children Foundation, do të thonë nga Fundacioni i UEFA-s për fëmijë. Kjo ka qenë një thirrje globale, në cilën kemi aplikuar dhe kemi fituar, dhe përmes këtij projekti ne do të bëjmë disa trajnime fillimisht me një grup të caktuar të personave që punojnë me vajza në sport. Është një trajnim për edukimin e trajnerve për sigurinë e fëmijëve në futboll. Do të thonë gjitha masat e sigurisë të cilat duhet të miren, çka duhet të parandalohet. Aty është shumë e rëndësishme, besoj që kemi pas edhe diskutime të tjera lidhur me këtë projekt. Është shumë e rëndësishme sepse do të mundohemi që fillimisht arsimtarët e edukatës fizike e më pas edhe trajnerët ti edukojmë që mos të përdorin as dhunë, mos të përdorin dhunë dhunë edhe gjatë stërvitjes, por mëne presionin për fitore. Edhe aty edhe në udhëzues e tregojnë që qysh fitoria është shumë e rëndësishme, po presioni për fitore është dhunë, sepse fëmijëve i shkakton dhunë psiqike, dhunë psikologjike dhe dhunë fizike, sepse ai fëmijë në momentin që ti i bën presion me jap më shumë, me jap gol, ai fëmijë mundet më lëndu, me përfundim do të thonë me thy komën ose më lëndu psiqikisht, fizikisht, edhe do të thonë shumë e rëndësishme që ato gradualisht menaxhe me pranimin e Kosovës, UEFA dhe FIFA, gjitha këto norma duhet më plotësuar edhe na si gradualisht si shtet, edhe mendoj që kjo ka ndikuar shumë që me pas të trajtime dhe mirëqenja e fëmijëve në përgjithësi, në për klube me qenë më e mirë. Do të thonë mos me pas kurin far presioni, fëmijët, prindërit me pa sportin, futbollin si vend ku fëmijët shkojnë për më kënaq, u zhvillu jo vend ku duhet me u tmerru për me se duhet me japni gol. Përmendet edhe stërvitjet. Sa herë në javë bën stërvitjet në këtë sport tek vajzat edhe sa jemi vend që i plotësojmë kushtet ndoshta që të arrin sigurisht edhe më lart në ato që e kanë nisur vajza me futbollin, pse jo? Nesër të jenë pjesë edhe ndonjë ekipi edhe ndërkombëtar, pse jo, mos të nisim me ndoshta me ekipet tona më të vogla, mirë po të arrin edhe suksese sa më të larta në karrierën e tyre. Stërvitjet vajzat e vogla stërviten 2 herë në javë ose 2 ditë gjatë vikendit, ndërsa vajzat e mëdha, këto që janë në gara, stërviten çdo ditë. Kushtet e stërvitjeve janë hapësirat për stërvitjen të mangëta. Domethënë vajzat ka fusha që vajzat s'kan çasje fare. Më thonë, edhe pse ato janë të financuara nga buxheti i shtetit, nuk farë nuk janë para pa që ato të ndoha në baza gjinore. Më thonë, ka fusha kështu, fjerës, shkel kama e vajzave kur. Ose ka, për shambull, jenë të pak të ato fusha që na japin hapsira për stërvitje, përveç fushës e Prishtinës, për shambull, që është kogja largë, e të që duhet, është reziku është më i madhë, më thonë, se për shambull, duna me duhet me siguru transportin, me që vajzat në bërnicë, ma ndemi u këthy të qenë midis Prishtinës, plët e për plët fushat. Më thonë,
Mungesa të fushave ka jashtëzakonisht, shumë vullnet të vajzave ka jashtëzakonisht të madh, por po shpresojmë që me planifikimet e 2023-s, edhe ministria dhe komuna të kenë parapasa më shumë fusha për vajza. Edhe ti ndajnë ato një farë mënyre që ti të mënyrë proporcionale ti përdori me djemt. Jo, dhe më thonë, se arsyetimet zakonisht janë, po djemt janë në Super League, po pas qush po mendon me shku vajzat në Super League, nëse vajzat nuk kanë ku me stërvit, dhe më thonë, nuk mundet vajzat me stërvit në fushë të vogël, e ma ndej me lujt në fushë të madhe, se është dhe rrezikshme dhe për shëndetin. Ndërsa për këtë pjesën tjetër që më thej, njëra për vajzave tona është pranu në komptarën e vajzave U15, edhe ndërsa sa përket planeve të vitit 2023, pandemia pak na ka ngatru, ne planifikojmë që të paktën dy herë në vit të organizojmë turnire jashtë vendit me vajzat. Në prill kemi planifikuar të shkojmë në një turnir në Holandë, ku me vajzat, kryesisht vajzat prej 2009 deri në 2004, do të thonë 13 deri në 17 vjeçare, aty do të qëndrojmë diku një javë, edhe marrim pjesë në turner në Holandë, po njëkohësisht ndalemi një herë në Gjermani, mandej shkojmë në Holandë. Ju jeni edhe themeluese e ekipit të futbollit për vajza Prishtina. Në fillim, nga ideja që ju të themeloni një ekip të futbollit për vajzat? Okay. Unë punë primare kam UN Women, është një organizat agjensi OKB-s, ku misioni unë kryesora aty është fëqizimi grave dhe vajzave. Më dhënë, të e pa punën e përdeshme me kolegët e mija, e kom pa që vajzat në sport janë tepër të mira, po sidomos në sport, po në sportet kolektive, ato ku dominohen më shumë nga meshkujt, ka mangësi. Do më thonë, fokusohen vetëm në gara, jo në zhvillimin e vajzat. Do më thonë, nuk mund është me prit, me të lujt, me pas ekip në gara, në pas në kampionat e Europian, nëse nuk i rrit ato vajzat. Dhe më thonë, njëtë si kur djemët. Edhe më thonë, e kom fillu me, dhe më thonë, këtë klubi ka fillu një vetë, faktikisht e kom menagju në baza vullnetare, dhe më vetë i kom bulu krejt shpenzimet, edhe dhe disa e kom pa që për një me ka interesim. Edhe që vajzat kur gjë nuk dalojnë prej djemve, njejt gëzohet edhe aje kur e jep gol, dhe më thonë, edhe njejt edhe aje ka shansa sa një mashkull më bëhë super sportiste. Sa e keni pas për kraje në fillim sigurua në themelimin e këti klubi? Fillimisht e kom pas për krajen prej shefës teme, Vlorës, cila faktikisht më ka shty me hajde, bëne, pse qysh s'ka për qikat vogla, edhe qysh më ka duk shumë palidhje, qysh e kom, edhe pse djemët e mi mbi 10 vjetë i kom bajt, më tonë, i kom qënë stërvitje për tjera, edhe qysh më ka, për në moment nga ardhin ati, qysh se kom bo ma herët, orë të qysh, se zakonesht kur shkan me qu djemët në stërvitje, i shre vajzat vrapojnë rreth fushës, me zispresi vlazit mi kry, stërvitjet kërkush nuk merret me to. Do me thonë ato, asni top nuk i jep kërkush, varamena. E tash në fillim ishë ato qika që kanë prit me vlaznit, i kom ledhe. Që ato, do me thonë, pisha aty një ja kom njës me po klubin, edhe tash tjena klubin maj madhë në Kosovë. Sidomos për vajzat e moshës më të vogël i ndihmon shumë sigurisht edhe të socializohen sepse e dim që në ditët e sotit sot me teknologjia është shumë e përdorur nga këto moshat e vogla dhe nëse mirën me ndonjë sport, këtë rast derisa po flasim për futbollin, sigurisht e ndihmojnë të socializohen përderisa është sport që bëhet në bashkëpunim me lojtare të tjera. Po, është shumë e mirë, se dhe më thonë, unë menoj që sporti, nëse ka mundësi, vërshamë në kisha bëhë dhe ma, edhe 4 herë një avë futbol, të këtë vajzat e voglat është ma shumë rekreacion, edhe knaqen, bojnë shoqe të reja, edhe fitojnë vetë besim, edhe mësojnë detyrat e veta, dhe më thonë, i janë doan detyrat, i e me sushor dhe kjo është detyra jote. Edhe në shumë interesant edhe që është kombinohet ma ndemi tjerat, edhe shumë i zhvillon edhe psikomotoriken, o shumë interesant. Unë i shoqë që është lumturohen ato kur të vinë, edhe për shembull e din kur i kanë ato ditë të stërvitjes gjatë javës. A kemi stërvitje nesër? A kemi stërvitje nesër? Do të thonë plop që provojnë me nxjerr dhënaj stërvitje gjatë javës, që po më pëlqen shumë. Është tepër mirë me mujt me është unina shumë mirë, ju nis prej fëmisë tëm, do të thonë me veç me largu fëmin prej pajisjeve elektronike, prej telefonit me nxjerr dikon me top. Së bo, ashtu të boj pa mundur me pa një fëmijë, një zodi të lujt me ta, vetëm edhe unë që shtu, asë një fëmijë së veshrojmë. Dhe u menej që sa ma shumë me pas, jo do më zëshmërisht me qenë me pagis. Edhe sa ma shumë njerëz me mundu me punu diqka, me bu diqka për komunitetin, se e bojmë për fëmijë tonë, dhe me thëmë për të ardhëmën tonë. Edhe unë fillimisht e kom njësë ashtu prej
prej vullnetit të mirë, edhe që, do me thonë, ndoshta gjithmonë kur e keni një vullnet të mirë dhe një dëshirë të mirë del gjithmonë dhez, edhe bashkohen njerëz super të mirë rrugës, edhe mrin me bëni diçka kaq të mirë, më thonë është klubi Prishtinës sot, edhe një sa tjetër. Më thonë, krejt klubet tjera janë të regjistruara klube futbolistike i femrave. Na e kemi hek termin femër, se nuk përdoret më, na e përdorim vajzat. Më thonë, gjithandej, më thonë, dhe në gjuhën shqipe është heq femra, meshkuj, nuk përdoret termi femër mashkull, por në këtë rast përdoret gra dhe vajza. Shë na jemi klubi i parë që jemi regjistru si klubi futbolistik i vajzave, jo femrave. Atëherë në qoftë se tani kemi edhe shikuesë ndoshta që fëmijët e tyre qoftë kanë një hezitim ose jo të bëjnë pjesë e këtyre ekipeve dhe të merren me futbollin, cili është mesazhi juaj për fund? Shumë lehtë mundet me na gjetë në gjitha rrjetet sociale edhe e kanë edhe kontaktin aty, mundem me na lajmëru, mundem veç me pru, me provu, do me dhe një domosdoshmërisht bëhet sportiste, po sigurisht jam shumë e sigur që ka me ushqim më shëndetshëm, ka me qenë më i lumtur, edhe sa më pak ka me përdor telefonin. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Atëherë kaq nga kjo lidhje e drejt për drejt, ne lidhjen tani po e kalojmë në studio.